Kryeministri italian Giuseppe Conte gjatë një dalje publike bëri me dije se qeveria e tij ka ndërmarrë masa të reja për të parandaluar përhapjen e COVID-19 gjatë periudhës festive. Regjimi i izolimit të plotë në shtetin fqinj do të jetë i vlefshëm për 10 ditë rresht. Kjo mbyllje para lajmëruar e Italisë për festat e fundvitit ka rritur ndjeshëm fluksin e pasagjerëve në drejtim të portit të Durrësit. Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme ka pasur fluks në portin e Barit. Numri pasagjerëve që kanë mbritur këtë të diel në Durrës e ka kaluar shifrën 3400. Burime nga porti bën me dije se kanë bërritur rreth 1398 pasagjer me tragetin Aurelia, 953 me tragetin Claudia, dërse atë trageti tjetër që kanë bërritur nga Bari, kishte 1083 pasagjer. Si pas protokollit anti-Covid, tragetet utojnë me 70% të kapaciteteve të tyre.